Më 16 janar të vitit 1969, anija sovjetike e hapësirës Sojuz 4 u bashkua me sukses me simotrën e saj Sojuz 5. 2 kozmonaut kaluan për herë të parë nga Sojuz 5 për në Sojuz 4 me një ecje në hapësirë, ndërsa të dyja anijet qëndronin të lidhura së bashku. Lidhja e dy anijeve, të cilët rusët e përshkruan si stacioni i parë eksperimental i hapësirës në botë, u transmetua me televizion në Bashkimin Sovjetik. Ndërkohë, në Shtetet e Bashkuara, po atë vit pati transferim të pushtetit. Më 20 janar, Richard Nixon u inaugurua si presidenti i 37 i Shteteve të Bashkuara. Në të njëjtin vit, në muajin mars, u shënua një tjetër triumf i teknologjisë. Në vendlinjen e industrisë aeronautike franceze dhe europiane në periferi të Toulouse-s, nisi fluturimin avioni i parë Concorde. Më 17 mars të vitit 1969, Golda Meir u bë kryeministrja e parë grua e Izraelit dhe e botës. Meir qëndroi në këtë post nga viti 1969 deri më 1974 dhe u bë e njohur si zonja e hekurt e politikës izraelite. Më 22 prill të vitit 1969, marinari britanik Robin Knox Johnson kreu një udhëtim historik solo dhe pandalesa nëpër botë. Më 1969, në Shtetet e Bashkuara u shtuan pa kënaqësitë për dështimin e luftës së Vietnamit. Vite të tëra me bombardime dhe një luftë toksore intensive nuk sollën ndonjë rezultat. Pas ofensivës së janarit të vitit 1968 nga Vietnami i Veriut dhe Vietkongu, numri i viktimave amerikane u rrit. Masakra si ajo My Lai kundër qindra civilëve u ekspozuan para publikut dhe në Shtetet e Bashkuara u rritën ndjenjat kundër luftës. Presidenti i posaçgjedhur amerikan Nixon shpalli politikën e vietnamizimit, të rritjes së rolit luftarak të trupave të Vietnamit të Jugut, që i hapi rrugën fillimit të tërheqjes së trupave amerikane nga Vietnami në qershor të vitit 1969. Në nëntor të atij viti, në Washington u zhvillua një protestë kundër luftës në Vietnam. Demonstrata më e madhe e zhvilluar deri në atë kohë në kryeqytetin amerikan, me pjesëmarrjen e 600.000 vetëve. Marrëveshja e paqes mes Shteteve të Bashkuara dhe Vietnamit të Veriut u nënshkrua në vitin 1973 në Paris dhe në mars të atij viti u larguan nga Vietnami trupat e fundit amerikane. Në vitin 1975, Vietnami i Jugut ju dorëzua atij të Veriut. Një hap i vogël i një njeriu u cilësua si një hap gjigant për njerëzimin. 50 vjet më parë, më 20 korrik të vitit 1969, zbriti njeriu i parë në Hënë, duke lënë gjurmë në sipërfaqen ranore të këtij planeti. Neil Armstrong, Edward Aldrin dhe Michael Collins realizuan ëndrrën shumëvjeçare të njerëzimit. Armstrong ishte njeriu i parë që kreu ecje në sipërfaqen e panjohur të Hënës. Ai u pasua 18 minuta më vonë nga baza Aldrin. Ecja në Hënë shënoi fitoren e Amerikës në garën e luftës së ftohtë. Në vitin 1969, në Irlandën e Veriut u zhvilluan përleshje mes katolikëve dhe qeverisë protestante. Katolikët, të cilët kishin pakënaqësi për pabarazi sociale, u përleshën me policinë në Londonderry, ndërsa protestantët sulmuan shtëpitë e katolikëve në Belfast. Britania dërgoi ushtrinë e saj në rolin e paqëruesve. Katolikët u armiqësuan me qeverinë protestante që përdori forcat e saj për të luftuar ushtrinë republikane irlandeze, një grup i katolikëve. Ky grup filloi të vriste policë, ushtarë dhe të kryente sulme me bombë në fillim të viteve 70. Në Irlandën e Veriut, me rreth 1.7 milion banor, në 4 dekada me gjakderdhje pati 3.600 të vrarë. Megjithse atje ka 20 vjet që është vendosur paqja, konflikti vazhdon të ekzistojë në heshtje, duke shpërthyer her pas here. Politikanët republikan po përpiqen ta bashkojnë Irlandën, duke kërkuar mbështetje nga të dyja pjesët e ishullit. Më 15 gusht të vitit 1969, në zonën veriore të qytetit të New Yorkut, u hap festivali Woodstock dhe panairi i artit. Në festival u mblodhën rreth 400.000 tifoz, të cilët për 3 ditë rresht interpretuan dhe dëgjuan muzikë në zonën rurale Bethel në distriktin Sullivan. Disa ditë më vonë, më 17 gusht të vitit 1969, uragani Camille goditi brigjet e Mississippit,
me fuqinë e një stuhie të shkallës së 5, duke shkaktuar 256 të vdekur në Shtetet e Bashkuara dhe 3 në Kubë. Më 1 shtator të atij viti, në Libi pati një grush shteti që solli në fuqi Muammar Gaddafin. Ai sundoi për 42 vjet deri në kryengritjen e vitit 2011, kur Libia ra në kaos. Më 25 nëntor të vitit 1969, antari i Beatlesave John Lennon ja ktheu medaljen e urdhit kalorsjak Mbretërisë së Bashkuar si protestë për qëndrimin e Britanisë ndaj luftës së Vietnamit dhe luftës civile në Nigeri.